Të të thëmë qashtu, tani shikues është momenti që në studio tëftoj mysafirën e dytë. E kemi aktore, aktore shumë e dashur, pjesë e filmave të ndryshëm qoftë metrazhe gjatë të shkurt, pjesë e serialeve, teatrit, ka edhe një emision të fëmijëve në RTK, sonte e përfaqëson kolegun e saj Ilirin, ku edhe së fundi janë pjesë që po përgatiten një shfaqje, pra janë së bashku atë. Bëhet fjallë për zonjën e ndërruar dhe aktorën shumë të pëlqyer Anisa Ismuani, po e presim këtu në studio me Eduard Prokitje. Hajde Anisa! Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kati tret? Kati tret. Dy shtëpi manet. Ku? Jo se ky lifti, më çoj nona me marr një filxhan kakaleca, tha, na kanë harxhut, kena kaput për pemës, po ishin harxhu. Po, e janë. Karkaleca për Anisën ka gjithë një. Mirë se na erdhe. Mirë se jo gjeta. Sa karkaleca ki nevoj? Për sa karkaleca son të ki nevoj? Po s'po di sa, qëto sa mushët? S'ka lidhja, a ki gjepa? Jo, s'na kanë qëllu për ishtja. Okej. Si t'kemi Anisa? Mirë, mirë shumë. Si po karjan? Mirë shumë, t'u punu ka pak. Të u lodhë ka pak, po ma shumë të punu se të u lodhë. Po të u ka pak, të u ka shumë. Paj, s'kom qef, po mdoj është knaci me punu, si do mos tarë që po punoj me fëmi, natyrisht që është lodhë, po s'kom qef që lodhë a me ma mujtë vullnetin, dëshirën, që shumë rralë ankona, apo Ilir? Shumë rralë ankona që po lodhëna, se pa punë s'ka jetë. Ashtë të është shumë e vërtit, do mos kërke punë në pasion, e pas taj profesion. Këtë lidhën bashkë dhe që vim këtu. Pa tjetër. Falem diri që na erdhe sonte, në ndërrove, ide shumë e mirë e Iliri që t'ka aftus, kemi taku mëte. Ndërrove. Thash më herët, pjesë me Iliri në një shfaqë për punani kone e fundit. O presim brenda. Është një shfaqë shumë simpatike, është një dramë, komedi. Me dy akte, po. Janë 6 personaje, se cili është karakter në vetë, një tekst fantastik, cila para një 5-6 viteve ka fitu një qmim të rëndësishëm, të ashtë më kujto cili, dhe shumë kënaqësime që në pjesë e shfaqës. Masha. Masha, roli ju e... O, Vanja, së t'kam pa moti, Vanja! Masha i me dashur. O, Vanja, nuk më dhanë karkaleca, Vanja! O, Masha! Si je... Hajde, sukcesa!